Ngërçi politik që prodhuan zgjedhjet e 28 qershorit të vitit 2009 do të shoqëronte të gjithë vitin 2010 duke nisur nga ditët e para të muajit janar. Pavarësisht e cejakeve disa mujore të faktorve të brendshëm dhe atyre të jashtëm për të gjetur dritën e tunelit ku përfshi politika shqiptare, zgjidhja nuk do të vinte. Kur kishin kaluar më shumë se 4 muaj nga bojkoti i opozitës, më 19 janar, kryetaria e kuvendit Josefina Topalli, përmes një letre drejtuar leadershipit dhe të gjithë deputetëve të Partisë Socialiste, u kërkonte atyre ndërprerjen e bojkotit dhe rikthimin e jetën parlamentare, por duket se ishte ende shumë herët që Selia Roz të dorëzoi. E cila nuk do ta ndryshojë qëndrimin e saj, për të mos u bërë fasada demokratike e një parlamenti që nuk ka kurajon të hetojë zgjedhjet. Por paralelisht me thirrjet e vazhdueshme të mazhorancës qeverisës së përrikthimit në parlament, presioni faktorit ndërkombëtar për të normalizuar jetën politike në Shqipëri dhe për të rikthyer opozitën në parlament u rrit në mënyrë progresive. Në muajin janar, kryesocialisti Edi Rama përshëndeti projekt raportin e Komitetit për monitorimin e Shqipërisë në Këshillin e Evropës si një parashtrim serioz i gjendjes së demokracisë në Shqipëri, por ai shprehej vendosur për vazhdimin e rrugës së bojkotit. Dialog po, menjëherë. Qëndrim në vend jo, asnjë moment. Në muajin shkurt, kryesocialisti Edi Rama nis të paraprgatis opinionin publik për domosdoshmërinë e radikalizimit të qendrimit të opozitës karshi atit të mazhorancës, paralelisht me fillimin e përpjekjeve për një tryezë të mundshme negociatash me ndërmjetësimin e presidentit të Republikës, Rama nis një tur në të gjithë vendin nën moton Shqipëria në krizë, arsyet e protestës. Ne nuk kemi vënë kusht hapjen e kutive për të ulur në tryezë, por do të ulemi në tryezë për të hapur kutit. Vetëm disa ditë më vonë, shefi i opozitës Edi Rama pranon ftesën e presidentit të Republikës për të ulur në një tryezë me rivalin e tij politik, kryeministrin Sali Berisha, në kërkim të rrugëve të zgjedhjes. Dy ditë përpara tryezës presidenciale, Rama i shoqëruar nga një grup deputetësh të tij, nisë drejt Strasburgut, ku zhvillon një mori takimesh me qëllim sensibilizimin e partnerëve të tij politik në Europë për kauzën e kutive, por përgjigjja ishte gjithmonë një dhe e vetme. Unë mendoj se gjëja më e mirë për opozitën është të kthehet në parlament, por nga ana tjetër, qeveria duhet të garantojë një transparencë të plotë. Më 13 shkurt palët ule në tryezën e presidentit të Republikës, pas afro 3 orë bisedimesh, i vetmi kompromis ishte vimi i bisedimeve me ndërmjetësimin e presidentit. Mazhoranca kundështonte kërkesën e vazhdueshme të opozitës për të hapur kutitë e fletëve të votimit, me argumentin se kjo binte ndesh me vendimet e gjykatave. Por edhe pse bisedimet tashmë kishin nisur, kryetari i Partisë Socialiste vijonte turin nëpër Shqipëri duke e kërcënuar me fillimin e protestave të pandalshme dhe se bojkoti nuk do të ndërpritej deri në hapjen e kutive. Thirrjeve të mazhorancës dhe faktorit ndërkombëtar për rikthimin e socialistëve në parlament i shtoi edhe presioni brenda Selis Roz. Një grup deputetësh të organizuar në të ashtu quajturën lëvizja për mendimin ndryshe kërkonin ndërprerjen e bojkotit dhe futjen e partisë në sistem. Dhe ja se si i përgjigjej kryetari Rama thirrjes së tyre. Besoj që nuk është e nevojshme që ju të shqetësoheni për ta. Në vijim të tryezës së presidentit të Republikës, po në muajin shkurt, një delegacion i Këshillit të Evropës i kryesuar nga Turku Mevlut Çavuşoğlu mbërri në Tiranë për të biseduar me palët me qëllim gjetjen e gjuhës së përbashkët. Komiteti presidencial i Këshillit të Evropës do të hidhte në tryezë propozimin që për çështjen e fletëve të votimit opozita i drejtoi për interpretim Komisionit të Venecias, por një opsion i tillë nuk do të pranohej kur nga Rama. As në përgjigjet e mysafirit turk nuk dëgjohet mohohet e drejta jonë për hapjen e kutive. Por pas një bojkoti 6 mujor që u rrezikonte mandatet, deputetët e Partisë Socialiste hynë në parlament dhe bën betimin më 25 shkurt 2010. Ne nesër do të japim një shans zgjidhjes krizës përmes parlamentit. Hym në parlament për të mos dalë, po ama edhe për të mos qëndruar nëse nuk garantohet transparenca. Vetëm një ditë më pas, kryesocialisti Rama deklaron ndërtimin e një marrëdhënieje të kushtëzuar me parlamentin. Paralelisht me vijimin e jetës së cunguar parlamentare, socialistët zgjedhin të kërkojnë hapjen e kutive të votimit në rrugë. Më 30 prill 2010, opozita protestoi në bulevardin Dëshmorët e Kombit në kryeqytet dhe kret papritur ndërmerr një tjetër hap radikal. Transparenca në zgjedhjeve nuk është çështje gjykate, po çështje jete, a vdekje. Dhe 22 deputetë të Partisë Socialiste së bashku me mbështetësit e tyre u ngujuan përballë godinës së kryeministrisë për kauzën që sipas tyre do të ndryshonte Shqipërinë. Pas 19 ditësh, opozita ndërpret grevën e saj të uris, duke ju përgjigjur ftesës që partnerët europian i drejtuan leadershipit të dy forcave kryesore politike për një takim me ndërmjetësimin e tyre në Strasburg, në restorantin Krokodil.
një takim ku palët u angazhuan për të zgjidhur situatën politike, por që menjëherë pas kthimit në atë, debati do të vijonte aty ku ishte ndërprer. Në respekt të kodit zgjedhor, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve paralajmëronte djegjen e fletëve të votimit. Djegja e fletëve të votimit është djegje e çdo shansi për zgjidhje. Në muajin qershor opozita do të lidhte kauzën e kutive dhe me fatin e liberalizimit të vizave për shtetasit shqiptar. Kryesocialisti Edi Rama e kushtëzonte liberalizimin e vizave për shqiptarët me hapjen e kutive të votimit. Të pranoj kompromisin e të hap rrugë transparencës. Duke I hapur rrugën liberalizimit të vizave dhe procesit të integrimit evropian në tërësi. Më datën 8 korrik 2010, Parlamenti Evropian miraton një rezolutë e cila në muajt në vijim do të kthejë në pikën e referimit të klasës politike shqiptare, e cila kërkonte në mënyrë të dëshpëruar zgjidhjen e ngërçit. Për mes saj, Parlamenti Evropian kërkonte ngritjen e një komisioni hetimor, I cili do të hetonte zgjedhjet e 2009-s, ku shumica dhe kryetari duhet të përcaktohen nga opozita. Sipas Parlamentit Evropian, ngërçi politik do të ndikonte drejt për drejt në integrimin e vendit. Më 14 korrik 2010, pozita dhe opozita nisin bisedimet, por kompromisi sërish nuk do të vinte. Në muajin tetor, Kryeministri Berisha thret tryezën e partive politike për zgjidhjen e situatës në vend. Kryesocialisti Edi Rama, edhe pse kundështoi pjesëmarrjen në këtë tryezë, në mënyrë të beft mbëri në sallën e takimit me një ofertë në dorë, e cila do të refuzohej nga majoranca me argumentin se ishte antikushtetuese. Opozita njofton rinisjen e protestave popullore, por diçka do t'i ndërpres ato. Kryetari I Partisë Socialiste Gjenko dhe lidhet në martesë me Lindën. Në muajin nëntor, një tjetër delegacion I Parlamentit Evropian zbret në Tiranë, por përpjekjet e tyre për të pajtuar palët do të dështonin keqës. Pas më shumë se një vit e gjysmë debati për hapjen e kutive të fletëve të votimit të 28 qershorit, Rama tërhiqet. Përmes një kërkese të reja I kërkon vetëm kutitë e materialeve zgjedhore, duke u shprehur se nuk I intereson fati I fletëve të votimit. Por edhe në këtë ofertë të re, opozita I referohet një neni të kodit zgjedhor, që në fakt nuk I hap rrugë djegjes së fletëve të votimit. Një situatë e tillë do të rikthente sërish opozitën në rrugën e protestave, madje edhe me thirrje të përdhunë. Më 27 nëntor 2011, opozita rinis protestat në Elbasan dhe disa qytete të tjera, dhe ndërkohë qeveriu I vendit nisi përballjen me përmbytjet ekstreme, opozita vijonte protestat në Pogradec, madje edhe zgjedhjet brenda partisë në qytetin e përmbytur të Shkodrës. Ajo I ndërpret ato vetëm pas kritikave të shumta të majorancës për rolin që opozita kishte zgjedhur të luante në një moment fatkeqësie natyrore. Për koincidencë apo jo, Partia Socialiste dhe Opozita e Bashkuar I rikthehet protestave më 14 dhjetor 2010, vetëm një ditë përpara hyrjes në fuqi të vendimit për liberalizimin e vizave, një veprim ky që do të kritikohej fort nga Kryeministri Berisha dhe majoranca e djathtë. Debati I për zgjedhjet e 28 qershorit të vitit 2009 vazhdon, dhe sipas të gjitha gjasave, vetëm një gjë është e sigurt, ai do të transferohet edhe në 2011.